Ka 1000 dinar, 100 euro veç këtë e kom ble. A kuzhina falita këtu. Ti mani se shpia s'kom gjibër. Shpia e re që prishit. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Tetovës, saktësisht në fshatin Çiflik. Kemi ardhur me e vizitu një familje tre anëtarëshe. Po shkojmë na pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që kemi me gëzu sot e mos me i harru në ditët në vijim. Hajde. Shkoj qështu. Up. Mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Si po kalon? Kena dalë me vizitu pak. Po. Qysh e ki emnin? Muhamet. Muhamet. Po. Sa vjet i ki Muhamet? 23. 23. Po. Me kanë jeton këtu? Unë me shoqe. Me shoqe? Po. Fëmija keni? Po. Sa? Një. Një djalë, një çikë? Djalë. Djalë. Po. Zoti e rujt. A je tu punu diçka, Muhamet? Po. Qa po punon? Autolarje në Tetovë. Autolarje? Po. A po mundesh me dalë, a jo? Jo. Jo. Sa po mundesh me nxjerr për muj zakonisht? 1000 dinar, aksham për aksham më shumë. Ditën. Këto shpinë kush e ka bo Muhamet? Këtë shpinë e ka bo një super lëtë, se në TikTok gjithë del. Kur? Moti, se mba ment. Moti. Po. Fëmija sa vjet i ka? Fëmija ka shtash për ditë me ditë bajramit i bon gjash. 6 vjet. A është në shkollë? Jo. Jo. 6 muaj. 6 muaj. Që sa je tu punu atë në autolarje? Në autolarje jam gjajti një muaj e gjysë, është e drejt dyshe. Që sa? Një muaj e gjysë. Që një muj? Po. Tash ke fillu? Po. Apo ma herët a ke punu diçka? Ma herët kom punu për lara, ato pagushin 70.000 lekë. Ditën, e prevoz pagusha taksi. E ku je ka ma herët me shtëpi, ashtu? Ma herët këtu. E këto dy hymje, e hymja tjetër e kujna është kjo? E vllajt tjetër. E vllajt tjetër. Aha. E, a i ndim diçka, a merrni? Jo. Jo. Hiq. Kështu i aftë për punë, je po? Po. Do me thonë, para se me punu në autolarje, ku ke punu? Në autolarje që ato e kum punu, ishëm pilar, në magazin, me flutura, ma se ndonë e lash punë aty. Aha. Të dhunë të lëshojnë peng. Po. Gruja, apo punon ajo diçka? Jo. Jo. Hiq. Për çka keni nevojë ma shumë ju, Muhamet? Ma të marrë vetëm këtë shpi me drejtu, pa këtë shpi me mobilje me ndu. Pse as ka mobilje hiq mrena? Lindi djali, pru vetëm dy kauçat, në ato kauçat po ndryshohen, të them të drejtë. Se unë ndonjëherë kur vi pika unë e pin, ndonjëherë këtu më ka po preki qafa. Aha. Keq. Po. Ato kauçat nuk krehen. Në kuzhina isto falitën, kuzhinë qop, pjetë vetë mloja. Natën veç na për tjevërën. Po, a? A e keni me shpëret? Po. A keni pas dru për dimër, a ju? Jo, hiq. Jo. Qa si e shef. Në malë shkëm bëjmë dron, i mm -hmm. mali shkëm. Katuni apo të ndihmojnë? Hiq. Katunit jo, a? Hiq, hiq, jo. Jo. Zoti të ndihmoftë. Amen. Na. A mund që ta më na qelë? Po. Qëtu janë prej mërgimtarëve. Zoti ju shpërbleftë. Amin. Edhe gjana ushqimore ju kena ble. Okay. E hen ti mrena kallzoja për çka keni nevojë, e inshallah kanë me dalë njerëz e me të ndihmu. Okay. Që që është në këtë shpijën këtu falitin të pika, se unë kom mundësa me ble të pika. Që këtë spallën, gjitha ka prau kije Sufi Maliqit e lërë, gjitha është pak para, vetëm që këtë, e në këtu ishte të pika falitin, të kjo mrenda. Qera gjojnë s'ka pru. Që këtu ne si jetojmë në këtë shpi. Që shto mobilje ka pra. Që kuzhinë, që dhe kum gji vetë, me pare të moja, 100 euro kum puna, 6 ditë, ka 1000 dinar, 100 euro veç këtë kum blej. A kuzhina falita këtu. Që shpia isto, si është në këtë gjendje. Ti mani se shpia s'kum gjibër. Shpia re që prishit. Tjetër dhomë ki? Tjetër isto në këtë bolerin, u e ndreqa prom, të këtë dritë, në 12 natë që kom ndreq vetë. Unë qëmë rregull, puna të përfundu që, që që, që, qëtë grija që më prom, ja kom ndro vetë, këti bolerit. 80 litra. Ruletat të të drejtë nuk e pa fjalën të Jesu fillë të së gjere, nuk ka pra furnizë që e pak vetë, fole e kom vësh pas. Qëto kushte kom pas, mund sa të të bëj kështë shpare. Të kështë shpare ke plani me dy sate, me një sate kam bo, a nuk e vlen këna problema, kupton, se coli harxhet ma shumë, coli harxhet ma pak që jo. Nëse ka mundësa dikush bërëm, ndihmoje diçka të pikën në shkë satë në shpi sa bën. A e di numrin e telefonit para kamerës? Po. Hajt, thuje. 070 Po? 9 09 445.